Deti dhe falemderit për pjesëmarrjen. Ne të gjithë si biznese të lungomare dhe mëtutje në Vlorë, sepse këtu ishin pothuajse të gjithë përfaqësuesit nga bare, lounge edhe disco, edhe pak restorante. Jemi ngritur për jemi bashkuar edhe jemi drejtuar prefekturës për problematikën e orarit të muzikës, që ne na penalizon jashtëzakonisht shumë. Për sa i përket edhe deklaratës që doli dje në konferencë edhe live që e ndoqëm të gjithë kryeministrin me policinë e shtetit, një gjë na dogji realisht që na do të thonë ne na përgjigjësuan me problematikën që kishte ndodhur në Sarandë. Ne si biznese në Vlorë që gjyqdotit, sepse një jemi bashkë me të gjithë, kemi qenë shembull në këtë drejtim. Dhe nuk ndodh që të ndodhë ai lloj precedenti, nuk ka ndodhur pak deri më sot në Vlorë. Dhe ta ndiejmë ne të gjithë këtë përgjegjshmëri që ndodhi atje. Jemi pro që çdo lloj krimi, çdo lloj precedenti i tillë, çdo lloj problematike e tillë të ndëshkohet me ligjet që janë dhe sa më ashpërsisht që të jetë mundur, sepse ne jemi të parët që nuk i duam të lloj problematikash, ashtu siç nuk ka ndodhur më problematika në qytetin tonë dhe shpresojmë që mos ndodhin, por orari dhe kufizimi i muzikës unë dhe të gjithë ne personalisht nuk e kuptojmë dot dhe nuk japim dot një logjikë. Kërkesa do të bëni nëse nuk plotësohet. Kërkesa jonë është që të shtyhet orari i muzikës sipas një logjike të shëndetshme. Sepse nuk është normale që në orën 10 të mbyllet muzika dhe klientët dhe gjithë turizmi që ne mezi e presim në Vlorë të duket sikur është një qytet vaki, më fal për shprehjen, ndërkohë që ne jemi një qytet që jemi shumë i gjallë, nuk na mungojnë të gjitha rrisit. Ne kërkuam që muzika të paktën të shtyhet në orën 12 dhe të jetë e moderuar për sa i përket profileve të caktuara. Dhe ka dhe disa disko që janë në periferi që nuk shqetësojnë asnjë njeri dhe asnjë zonë të banuar, që duhet funksionojnë dhe të punojnë, sepse ne të gjithë së bashku mund t'i ofrojmë turizmit ato kushte që ata dëshirojnë sipas sezonit turistik që kemi sot. Nëse jo, ne do mblidhemi, jemi mbledhur, e kemi vendosur këtë tashmë dhe do protestojmë në çdo lloj forme. Po. Zonja Rakasolli ka thënë se muzika rrit adrenalinën i afro njerëzit pranë vetes dhe bëhet burim infeksioni. Si e komenton deklaratën? Po, absolutisht janë qesharake. Absolutisht është e vërtetë sepse në Tiranë ne pam shumë bukur sa mblidheshin vetëm për parë ndeshjet këto ditë. Po ne nuk kemi as për abuzimin, absolutisht. Ne jemi për të kryer një biznes sa më të shëndetshëm. Ti ofrojmë turistëve një kushte sa më optimale, nuk kemi për abuzimin ekstrem të muzikave, sepse... Atëre, nga prefekti kemi diskutuar këtë problematikë gjëre gjatë, na njohu me urdhëresat e fundit të kryeministrit, për të cilat ne nuk kemi dakord, dhe do bëjmë kërkesë me shkrim ndaj të gjitha institucioneve, sepse u njohëm edhe me një regull të ri, i cili shkon deri aty sa të minimalizoj xhiron, muzikën dhe gjithçka deri në masën 30%. E di ç'do të thotë kjo? Kjo do të thotë që 70% e gjithë të punësuarve të pushojnë automatikisht, se të gjithë e dim se si është situata në këtë lloj profili, të gjithë e dim se çfarë problematika dhe vështirësish kemi, dhe si mund t'i thuash biznesit në këto kushte, kur një qytet si Vlora mezi i pret këto 2 muaj, ti thuash minimalizoje xhiron edhe gjithçka në masën 30%. Okej, faleminderit. Faleminderit.